Dy shkurti shënon ditën ndërkombëtare të ligatinave, të cilat kanë një rëndësi të madhe ekologjike në mbarvajtjen e biodiversitetit. Biologja Aurora Zylja shpreh se ekosistemi ujor në qarkun e Shkodrës po përballet me një stër problematikash, të cilat po i dëmtojnë ato, siç është Gjuetia Paligjshme. Flasim për dy shkurtin, ditën e ligatinave, nuk është një ditë për të festuar, por për të reflektuar lidhje me rëndësinë e këtyre ekosistemeve ujore, siç është liçeni i Shkodrës, lumi Buna, apo dhe ekosistemet të tjera në Shqipëri. Rëndësia këtyre ekosistemeve ka jo vetëm vlera ekologjike, ekonomike, sepse lidhet drejt për drejt me ekonominë e komuniteteve që jetojnë për rreth këtyre zonave, por dhe vlera turistike. Ka plot problematika, po themi, mjedisore në këto ekosisteme ujore, pra në këto ligatina. Spari fillojmë që nga prisha habitateve, veprimet paligjshme, sikur se është edhe peshkimi paligjshëm me mjetet paligjshme që ende vazhdon, apo dhe gjuetia paligjshme rreth rrotull liçenit Shkodrës që ende vazhdon. Biologja Zylja ka një thirrje për institucionin përgjegjës, por dhe qytetarët. Unë i bëj thirrje gjitha këtyre institucioneve që e kanë përgjegjësi ruajtjen dhe mbrojtjen, duke filluar që nga drejtoritë lokale, apo deri në nivel të Ministrisë së Mjedisit, që e ka dhe përgjegjësi, apo Ministrisë së Bujqësisë, me qënë se sektori peshkimit i përket kësaj ministrie, të rritet vëmendja për ruajtjen dhe mbrojtjen e këtij ekosistemi, i cili është jo vetëm i mbrojtur si mas legislacionit shqiptar, zonë mbrojtur e kategorisë 4, por është edhe pjesë e zonave ligatinore të mbrojtura edhe me status ndërkombëtar. Është zonë Ramsar, është pjesë e shumë konventave ndërkombëtare, prandaj edhe e kemi si detyrë, jo vetëm ne qytetarët, por edhe vetë institucionet për detyrë ta mbrojnë dhe ta ruajnë këtë ekosistem me rëndësi shumë të veçantë. Dita botërore e ligatinave ka si qëllim ndërgjegjësimin e popullatës për nevojën për të ruajtur këto ekosisteme natyrore.